Përshëndetje, përshëndetje zoti kryetari Basha. Sot për ne është një ditë e veçantë pasi industria jone bimëve dhe erëzave është hera e parë që ulet konkretisht për të bashkuar programit Partisë Demokratike e cila ka premtuar që do të animojë këtë industri për ta çuar përpara. Ma më fundu konkretizua këtë takim, pasi kemi disa javë që me zotin Bozgo dhe me stafin e ti ku gjojë vend për të falderuar, për të gjetur mundësit dhe agenda dhe vendin për të zhvilluar. Industria e bimve dhe erzave, sot është ka punësuar mbi 90.000 punonjës në gjithë vendin, realizon mbi 57 milion dolar eksporte dhe do thoja që dhe kërkojmë edhe në marrëveshje që kemi realizuar që nëse do ndihmohet kjo industri, do mundem që të shtojmë shumë vende pune, pasi është i vetmi punësim sot real që është në zonat rurale të vendit tonë. Kjo industri, nëse nga vlera qarkullimit duket e vogël, por është si sërumi në trupin e njerëzit ku shpërndahet këto para në gjithë ekonominë e vendit dhe sidomos tek ata të cilët nuk kanë asnjë shans për të punësuar më shpejt se në këtë sektor. Ne kemi kërkuar këtë takim, zoti Basha, duke shpresuar dhe shpresojmë shumë që më në fund të hapet një dritare e vërtet për të animuar të industri, pasi shpeshherë është mbledhur, por më shumë është vënë lojë tallur dhe më në fund nuk kemi realizuar asgjë. Marrëveshja që do na nënshkruajmë sot me disë Partisë Demokratike dhe industrisë bimëve të erëzave, unë i siguroj aneman të gjithë antarët, individet, grumëllusit, përpunusit dhe eksportusit, se do të jetë një marrëveshje reale dhe me kontributin dhe me ndihmën që do t'i japin qeveria Basha nesër, do kemi mundësi për vende pune dhe të rrisim eksportet dhe ato produkte të cilët tashmë kemi vite që po i mbrojmë jashtë ti certifikojmë si Made in Albania. Ju falenderoj për organizimin e këtij takimi. Ju falenderoj veçanërisht që keni zgjedhur këtë vend ku jemi mbledhur sot. Gjatë këtyre viteve kam vizituar Malsinë e Madhe disa herë dhe e di që aktiviteti i kultivimit, mbledhjes, përpunimit dhe eksportit të bimëve medicinale ka qenë prej vitesh dhe dekadash një nga aktivitetet më kryesor për familjet e Malsinës së Madhe. Por e di po kështu që në Elbasan, veçanërisht në zonën e Dumres dhe në zona të tjera të Shqipërisë, nga Erseka në jug dhe në zonën e Nën Shkodrës, ky është një nga aktivitetet kryesore brenda një prej degëve më të rëndësishme të ekonomisë shqiptare, që është bujqësia. Ky është momenti për të theksuar edhe një herë përkushtimin tonë dhe zotimet tona ndaj sektorit të bujqësisë, të agropërpunimit dhe të ushqimit. Ne e konsiderojmë këtë sektor spari strategjik, sepse ka të bëjë, apo më mirë themi lidhet drejt për drejt, me një në çdo dy banorë të vendit tonë. Të dhënat zyrtare të regojnë që 49% e popullsisë akoma jeton me aktivitetin rural, pra qoftë bujësor, blektoral, apo akuakultur, apo bletari, apo bimedicinale, dhe me aktivitetet tjera përpunuese të lidhura me kultivimin dhe me mbashtimin e blektorisë. Një në çdo dy shqiptarë, një në çdo dy familje shqiptare. Dhe çfarë kanë marrë këto 8 vite? Gjysma e popullit, gjysma e njerëzve, e taksa paguzve, e atyre që kanë paguar dhe vazhdojnë të paguajnë taksat më të larta në Ballkan, çmimin e energjisë dhe të naftës më të lartë në rajon të naftës faktikisht më të lartin në botë, bashkë me Suedinë e Singaporin. Investimet në këtë sektor janë pothuajse zero. Kudo ku kam shkuar, mungesat kryesore kanë bënë me rrugë, vaditje, kullim, energji elektrike, pra zero apo afër zero investime për të mbështetur bujqësinë, blektorin, agropërpunimin. Nga ana tjetër, kemi thyrë një tjetër rekord në Ballkan, do të thoja, do shta dhe në planet. Jemi vendi që në letër,
ka subvencionet më të papërfillshme për sektorin. Ndërkohë që Bashkimi Evropian gjysmën e buxhetit. Gjysmën e buxhetit e ka subvencione për fermerin evropian. Proporcionalisht shuma po kaq të mëdha harxhohen nga qeveria amerikane dhe nga qeveritë e shteteve brenda Shteteve të Bashkuara për të mbështetur fermerin amerikan. Po prit mos shkojmë kaq larg. Le të shkojmë për te këtyre bjeshkëve të bukura. E të shojmë çfarë bën qeveria Republikës Kosovës. Çfarë bën qeveria Republikës Maqedonisë Veriut? 100 deri 120 milion euro mbështetje direkte për fermerët e tyre. Për të mos folur për çmimin e naftës. Për të mos folur për investimet që mungojnë këtu. Që nga vaditja e kullimi te rrugët e aksesit tek magazinat, frigoriferet apo impiantet e përpunimit. Dhe diferenca duket qartë në dy drejtime. Mirqenia e fermerit kosovar, mirqenia e fermerit të Maqedonisë Veriut nuk ka të krahasuar me gjendjen ekonomike ku është katandisur fermeri shqiptar. Tregu ynë është i mbushur me produkte që vinë nga fermerët e Kosovës e Maqedonisë Veriut, për të mos thënë pastaj të Greqisë, e të Bullgarisë, e të Turqisë, e deri të Egjiptit, e deri prodhime që vinë nga Italia, Slovenia, Kroacia, madje edhe Gjermania. Pse? Sepse arrin të konkurrojnë me çmim. Se fermeri shqiptar i pambështetur, i pasubvencionuar, nuk arrin të nxjerr as koston e prodhimit vet. E jo më të nxjerr një fitim. Prandaj një nga arsyet kryesore pse ekonomia është në krizë dhe populli është varfëruar këto 8 vite, është braktisja totale që i është bërë sektorit të bujqësisë dhe gjithë nën sektorëve të tij. Si doja shpjegosh vuajtjen e nënave, e grave që jetojnë në zonat rurale, kur ke pasur 8 vjet pushtetin dhe fëmijët largohen për të punuar si punëtor sezonal në Maqedoninë e Veriut. Doqë gjithë kjo bukurie e madhe natyrore, gjithë ky potencial i jashtëzakonshëm mbetet pa shfrytzuar, sepse edhe kur prodhohet, hidhet në kanal. Zgjidhja jonë është e qartë, është e zbatueshme dhe do të vihet në funksionim prej ditës së parë të qeverisë tonë që do të dalë me votë nga 25 prilli. Shqipëria nuk do të jetë vendi i vetëm në Ballkan që nuk jep subvencione. Angazhimi ynë i parë është një paketë subvencionesh për 100 milion euro si mbështetje e drejtpërdrejtë për kultivuesit, për fermerët, për blegtorët shqiptar. Në bazë të prodhimit, në bazë të sipërfaqes që kultivon, me një sasi apo me një shumë monetare për çdo ton prodhimi që do të disbursohet përmes një mekanizmi të digitalizuar që do të shmang kontaktin korruptiv midis zyrtarëve rajonal të drejtorive përkatëse dhe fermerit shqiptar. Duke eliminuar çdo burokraci, dhe kur them çdo burokraci kanë parasysh ato hallet pas zgjidhura që fillojnë që nga certifikatet e pronësisë, tokës e deri tek niptet, ku për fermerin shqiptar numri personal i identifikimit do të përbëjë një kohë edhe niptin e tij. Duke vazhduar me shpikjet që na kanë bërë muajt e fundit me diferencimin 26%, e cila bie gjitha në kurrizin e fermerëve shqiptarë dhe industrisë agropërpunuese. 100 milion euro në vit do të mundësojnë që fermeri shqiptar ta gëzojë frytin e djersës vet. Dhe ta gëzojë për mua nuk do të thotë mbaj veten dhe fëmijët me bukë, por të kthehet në pjesë të shtresës së mesme shqiptare, me të ardhura minimale prej 1 milion lekësh të vjetra në muaj. Atë shtresë që para arsit e këtyre që qeverisin sot e quanin me përbuzje kulak, që në fakt do të thot fermer punëtor që krenohen me prodhimin e tyre, si që duhet krenohemi dhe krenohemi edhe ne si shqiptar. Çmimi arsyshëm dhe fitimet në xhepat e fermerëve shqiptarë
do të jenë efekti i subvencioneve. Sepse subvencione do të kemë për qëllim pikërisht të ulin deri në minimizim total koston atyre proceseve që fermerit i njohin fare mirë, që departamenti ynë i bujqësisë, zhvillimit rural dhe ushqimit i ka studiuar deri në detaje, që nga fidanët, farat, pesticidet, plerat, dhe pa diskutim edhe kosto e naftës, ku do të përfshihet dhe heqja e taksës rama për 240 lek për liter, që e ka bërë naftën shqiptare, si që tham, të tretën, më të shtrenjtën botë pas Suedis dhe Singaporit. Por pa diskutim që bujqësia ka dhe duhet ketë prioritetet e veta. Ne nuk mund pretendojmë se mund konkurojmë qoftë edhe me subvencionet më të mëdha dhe me mbështetjen më të madhe në çdo fush, sepse çdo vend ka specifikat e veta. Po ka fusha në cilat Shqipëria jo vetëm konkuron, po mund kthehet realisht në një shembull pozitiv. Dhe një nga fushat që ne kam mbledhur sot bashkë këtu është ajo e bimve mjekësore, bimve medicinale dhe erëzave. Nuk e harroj, kanë qenë vitet 90, kur një mik i huaj më tregonte se si merrnin erëza nga Shqipëria me avion për në Zvicër. Ishte një kohë ku as bëj fjalë për politika mbështetëse. Ndërkohë këto politika mbështetëse nisën dhe nisën gjatë qeverisjes tonë. U përqendruan sigurisht disa fusha, siç ishin ulliri, ku ju e dini, është më shumë se 10 fishuar numri i rrymëve të mbjelluar në vend, dhe si rezultat edhe prodhimi dhe vaj ullirit, në një treg që është gjithmonë më shumë kërkues ndaj këtyre prodhimeve, vet ullirit dhe vajt ullirit, por dhe në fusha tjera të plantacioneve. Kanë qenë subvencionet e para që janë dhënë këtë vend. Angazhimi jonë është më shumë se 6 fishim i vitit më të mirë të subvencionave që ka patur bujku shqiptar, fermeri shqiptar në këto 30 vite, që ka qenë qofse zgabon vitit 2011 apo 2012. Dhe është një shumë plotësisht e përballueshme nga buxheti i shtetit, sepse qofse e përballon Kosova me gjysmën e buxhetit ton, qofse e përballon Maqedonia Veriut me gjysmën e buxhetit ton, do thotë që nuk është çështje që s'ka para, po s'ka patur dëshirë, s'ka patur vullnet, s'ka patur vizion për të ndihmuar fermerin shqiptar. Të kthehemi edhe një herë te çështja e bimëve medicinale dhe erëzave. Malësia e madhe dhe gjithë trevat e tjera shqiptare që kultivojnë këto kultivar e din fare mirë se e vetmja gjë që ju mungon është mbështetja shtetërore. Ndërkohë që unë e di nga studimet e ekspertëve tanë, se mbështetja në veçanti e bimëve medicinale dhe erëzave është një aktivitet me një potencial të jashtëzakonshëm për të rritur mirëqenjen dhe të ardhurat në këtë sektor. Kërkesa në vendet e bashkimit evropian, po deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e në Australi dhe në Zeland, është e pa ngopshme, është e pa saturueshme. Kujtoj këtu edhe safranin, që konsiderohet një bim, e krahasojnë me floririn, dhe kultivohet në disa zona, kryesisht në zonën e Dumres. Por edhe shumë e shumë kultivar tjerë, medicinal, apo erza, me çmime, siç e them edhe një herë, të cilat justifikojnë plotësisht investimin që ne do të kryejmë, sepse do na kthehet 10, 15, 20, 30 fish si mirëqenie për fermerin, si mirëqenie për mbledhësin, grumbulluesin, përpunuesin dhe eksportuesin. Pra, si mirëqenie për ekonominë kombëtare. Potenciali është të shkojmë nga 57 në 570 milion, në 1 miliard, në 2 miliard të ardhura, vetëm nga këta kultivarë. Imaginoni se çfarë do të thotë kjo për bilancin tregtar të vendit. Imaginoni çfarë do të thotë kjo për familjet e këtyre zonave. Në vend që ti çojnë ti degdisin fëmit për të punuar si emigrant, në punë zeza,
apo punëtor me moditje në vendet fqinje. Se çfarë mirëqenie do të sjell. Se si do të lehtësoj vështirësitë ekonomike të familjeve shqiptare, se si do të lehtësoj vuajtjet e nënave, lotët e nënave që kanë 8 vjet që shohin shtëpit që u zbrazën nga fëmit. Kur po estim për të ardhur këtu, me disa prej jush, ndava një detaj që ka të bëjë me vendin ku unë kam studiuar, që është Holanda. Dhe që përjetoj para 3 shekush, atë që njëhet si shekulli i artë i Holandës, për shkak të ndërtimit të një flote të fuqishme, e cila aktivitet kryesor kishte sjelljen e erëzave në Europë. Edhe sot, me gjuhën e përditshme të holandezëve, kur duan thonë që dikush është shumë i pasur, i thonë është si thes me piper. Kështu ka mbetur. Ose kur duan thonë që diçka është shumë e shtrenjtë, thonë e shtrenjtë si piperi. Ju ka mbetur nga mesjeta. Sepse erëzat faktikisht ngritën një ekonomi moderne për ato kohë dhe i dha një shtytje që është shoqëri dhe ai vend pastaj e mori me vetë ndër shekuj dhe sot vazhdon të mbetet një nga ekonomitë pionere sigurisht në të gjitha fushat, jo vetëm këtë fushë. Por dhe sot që flasim, në veçantë në kushtet e globalizimit, në veçantë në kushtet e zhvendosjes së zinxhirit furnizimit që diktoi dhe pandemia, ne kemi një mundësi të jashtëzakonshme të përfitojmë nga kjo. Dhe kemi ndërtuar tashmë një përvojë, jo fal shtetit, fal jush. Fal kultivuesve të malësisë madhe, të Dumres, e të mbar Shqipërisë. Ndaj është detyra jonë që këtë, që është ndërtuar me djersën dhe sakrificën e njerëzve punëtor të këtij vendi, ta marrim dhe ta çojmë në një nivel tjetër. Sikur mos të flisja në emër të qeverisë arshme të Shqipërisë, po në emër të një korporate që qëllim ka fitimin, do të thoja që ky është një investim që ne po e bëjmë për të përfituar. Dhe do të përfitojmë, sigurisht, jo në kuptimin e ngushtë të fjalës. Përfitimi do të ndihet nga fermerët shqiptar, përfitimi do të ndihet nga familjet që do të punsojnë. Sot thoni që punsoni 90.000, nesër do të keni mundësi ta dyfishoni numrin e të punësuarve dhe të rrisni të ardhurat. E ta vendosim vendin ton në hartën e prodhimit, kultivimit, përpunimit të bimve medicinale dhe erëzave si një vend kryesor. Zoti na ka falur klimën, kushtet, shqiptarët përkundër mungesës mbështetjes dhe vitet e fundit pengesave që ju ka ngritur qeveria kanë bërë të mundur lindjen dhe rritjen e kësaj kulture. Detyra e qeverisjes time nesër është jo vetëm mos të keni pengesa, po të keni çdo mbështetje që të rrisni punësimin, të rrisni mirëqenien dhe ta ktheni Shqipërinë në një vend model për prodhimet bio në tërsi dhe në veçantë për këta kultivar që me të vërtetë mund të kthehen në një minier floriri për ekonominë shqiptare, në veçantë për familjet shqiptare, për kultivuesit shqiptar dhe për industrinë e përpunimit dhe eksportit të bimve medicinale dhe erëzave. Dhe kjo është arsyeja sepse pas një konsiderate të holësishme nga grupi ynë i ekspertëve, kemi vendosur të nënshkruajmë këtë marrëveshje, që është pjesë e një zinxhiri marrëveshjesh të nënshkruara mes Partisë Demokratike dhe prodhuesve shqiptar, dhe që nesër do të përbëjnë bazën e planit ton për t'u mbështetur, për të prodhuar, për të krijuar mirëqenie, për të punësuar dhe për të rikthyer dinjitetin dhe shpresën në këtë vend të bekuar nga Zoti, që nesër nuk do të jetë i mallkuar nga qeveria, por nesër do të ketë një qeveri që kujdeset që çdo përparësi që Zoti na ka dhënë dhe shqiptarët mundohen ta kthejnë në frut, në mirëqenie dhe në pasuri për veten e tyre, qeveria t'ju a lehtësoj e t'ju a shumë fishoj shanset dhe mundësit për t'a bërë këtë të mundur, sikundër të bëjmë gjithçka për të rritur eksportin, për cilën ju zotohem, që nuk do t'angazhohemi vetëm financiarisht,
por edhe me të gjitha instrumentet që ka një shtet serios në shërbim të ekonomisë. Duke përfshirë këtu edhe vënien në funksion të gjitha lidhjeve ndërkombëtare, në veçanti me Bashkimin Evropian, që është tregu më i madh i afërt, për dy qëllimet kryesore: përfitimet nga fondet e Bashkimit Evropian, fondet i pard, dhe hapjen e tregut evropian në mënyrën më të plotë dhe totale për të shitur prodhimet tona dhe për të marrë frutet e merituara të djersës së fermerëve dhe çdo kujt që është angazhuar në industrinë e mbjelljes, kultivimit dhe përpunimit të bimëve medicinale dhe të erëzave. Faleminderit zoti Basha. Ne tani do diskutojnë gjithë ndarët ato pikët që kanë, po do theksoja një gjatë që do kërkujmë nga qeveriu nesër që ne tjena të barabartë për para ligjit. Jo, ky nesër është i këti kësaj partije, apo asaj partije, apo të lidhura me disa afere të cilat ne na kanë përjashtuar nga disa programet të cilat do t'i thejnë ata. Fjallin e ka në Herba Frota. Zoti Basha, një nga shqetësimet që dohet ngrija unë, industria e bimëve mjekësore ka shumë problematika, por një nga problematikat shumë kryesore, do thoja unë, është për shkak se bimët medicinale janë një produkt i cili nuk ka peshë, dhe për shkak neve detyrohemi të marrim shumë magazina me qira. Dhe problemi është ke taksat vendore tek taksa e ndërtesës. Për shkak se magazinet që marrim neve thjesht magazinohen produktet dhe rrinë të mbyllur aty, sepse tregu nuk është gjithmonë i gatshëm. Dhe kjo është një nga kërkesat që kishim ne për taksën e ndërtesës që të përgjysmoshë, të paktën me 50%. Sepse është një taksë e cila na ndikon direkt. Kjo është një nga kërkesat, çfarë zgjidhje mund t'i japim? Faleminderit. Ta dhe zoti Filip, problematikat janë të shumta, midis tjera unë do të theksoj një gjithë veçanë. Ne krahas kultivimit të bimëve medicinale dhe mbledhjen e produkteve të dyta pyjore. Dhe bashkitë na krijojnë disa tendera që njëri japin, njëri si japin, njëri thonë ajde ti, njëri sa ti dhe ne nuk dimë. Dhe kush e fiton thotë në këtë pyetje do ishte ti. A është ajo që tha Filipi, që ti jemi të gjithë të barabartë, të gjithë marrim pjesë dhe jemi përfitues të kësaj, se ne jemi pjesë e kësaj industrie. Megjithatë unë do të desha edhe këtë, pavarësisht krahas kësaj, që kjo taksë për ne ose kjo tender për ne, tregtar, bimë medicinale, nuk më duket e drejtë. Pse ne? Dhe një fshatar i varfër, tash i ka marrë pyllin a i thotë, jam unë këtu. Duhet të them që taks për produktet dy dha pyjore që quen, bimë medicinale, të mos kemi ne, që lidhe kemi ne, të zhe policia në rrugë, ku e ke letrën ti të pyllin? E ka prerë a i, ati dhe ka mund të letrë, se ke ti. Që është kjo liri, nuk më duket e drejtë. Është më duket e pa drejtë. Dhe për ne, unë personalisht, e kam gritur edhe shumë herë të tjera, që kjo të hiqet fare nga ne. S'ke punë. U shkoj marr te Belen Gjirokastë, shkoj marr në Koplik, marr aty nga Kosha. Këta vinë marrin Kosh, dalë ajo me pengesë. Pengesa ti nuk duam. Do deshim që kjo pengesë të hiqeshë. Mos ekzistoj se është e pa drejtë. Dhe për ta plotësuar zotin Qibuku, zotin Gjergj, është që për shembull unë shkoj e pres nesër zonën e Torovicës për e morëm nga afër. Në këtë zonën e territor, unë hy dhe marrë çmimin e shërbeles apo të trumës apo të bimës me 2 lek. Dhe vija shes relikajt sa po të duhe. Shmang konkurencen e palëvet. Dhe duke qenë se çmimin ngelet ulur në zonë, nuk e lejo banorët që dalin e grumullojnë dhe përpasoj ne kemi mungesa nesër në produkt që ka nga ka detyruar shpeshherë të cilëm dhe import e bimsh për t'i përpunuar, për t'i eksportuar. Po e njoh këtë problem, në fakt e njoh nga zona e Dumres dhe nga numrat që kanë bërë atje me duhanin. Një nga produktet faktikisht është edhe duhani, është vendi për ta përmendur këtu. E që këtu kemi dhe varietetet lokale, Taraboshin dhe Sheldin, apo jo. Pra është një problematik e cila nxjerr në pah sjelljen, do thoja, jo thjesht papërgjeshme dhe të palishme, po kriminale. Kur thonë që s'na lënë të mbledhim as bimë medicinale, në Ersek kam qenë, zotri,
me që më tha. Nersek më kanë thënë, që ne, i vetëmi aktivitet që ne kam betur për të bler bukën e fëmive tanë, është dalim në mal për të mbledhur bimet për të shitur pastaj të grumbullusit. Dhe për këtë nuk në lënë. Pse? Se dhe këtë e kam privatizuar. Gjithë Shqipëria në një grusht njerëzish. Bregdeti, nafta, mineralet, ekskluzivitetet, licencat, dhe tani edhe lulet e pyllit, edhe bimet medicinale, ja kanë dhënë një grushti njerëzish. Dhe ju garantoj se parimet që udhëheqin planin ton ekonomik, të hapjes, të konkurencës ndershme, trajtimit barabart para ligjit, në mënyrën më absolute do të vlenë edhe për aktivitetin tuaj dhe për aktivitetin bujësor dhe blektoral në tërsi, përfshirë pyjet dhe kullotat. Pa pikë diskutimi. Sepse arsye kryesore e stagnacionit ekonomik është këtu s'ka më konkurrencë. Të ndershme. Këtu gjithçka paracaktohet. Siç paracaktohen tenderat, siç trajtohet një prej jush si i nënës dhe gjithë tjerët si të njerëkës, kjo ndodh edhe me aktivitetin tuaj. E cili është produkti? E kemi parë. Për të favorizuar veten e tyre, apo propagandën e tyre, apo mjetet e propagandës tyre, mbyllën një televizion. Dhe tani Shqipëris i duhet paguaj 110 milion euro dëmshpërblim Beketit për tekat e Edi Ramës dhe Terion Veliaj. 110 milion euro është dy fishi i asaj që prodhoni ju në vitë. Pse ndodhi kjo? Sepse ai televizion ishte kritik me qeverinë e para, dhe e dyta sepse mjetet e propagandës qeveritare dalin transparenca e plotë e vendimit duhet t'tregojë se pse kemi mbritur këtë pikë. Pse u veprua kështu? Dhe kush janë aktorët që kanë përfituar nga kjo? Pse e marr si shembull? Se njëta gjë ndodh në çdo sektor, në çdo sektor. Nga sektori juaj tek fruta perimet, tek peshkimi, tek tregtia, tek mineralet, tek nafta, tek fasoneria. Ne do t'i japim fund kësaj. Shqipëria doli nga mjerimi që mbolli diktatura dhe izolimi, fal punës njerëzve dhe fal konkurrencës ndershme. Dhe detyra jonë kryesore është të rikthejmë kushtet e konkurrencës dhe të barazisë para ligjit. Dhe pjesë e kësaj do tjetë thjeshtimi i gjithë procedurave që kanë shpikur. Sot që flasim, janë afro 1.000 zyrtarë të shtetit që rrinë me vullë në gjep për dhe një leje, a një autorizim, a një cop letër, pa cilën ti as frymë smerë dot. Një shtet i ndërtuar si barë për ekonomin, për sipërmarrjen dhe për qytetarin. Pjesë e zhvillimit ekonomik që do të vijë për shkak të planit ton, nuk është thjesht ulja taksave, është edhe thjeshtimi këtyre burokracive. Që e bëjnë pamundur që biznesi të funksionojë normalisht. Nga sipërmarrës i vogël, nga i vetpunësuari, nga biznesi i vogël deri tek biznesi i madh, nuk ka një njerëz që thotë shkoj me dëshirë në punë. Të gjithë shkojnë me stres, me depresion, me terror psikologjik. Dje po më thonin një nga zonat më të varfra të Tiranës, një pensionist me paratë marra borxh nga fëmijët e migrant, kishte ndërtuar një kafe ku pinin kafen ai dhe shokët e tij. E detyruan të mbyllej nga gjobat këta që mburren që biznesi vogël e ka taksën zero. Një gjob është sa 10 vjet taksë, sepse është një klimë kundër biznesit. Është një qeveri që urren konkurrencën. Siç e urren në politik, ashtu e urren dhe e ka shkatruar edhe në ekonomi. Dhe zotimi im kryesor dhe pjesa më e rëndësishme e planit ton ekonomik është që të përmirësoj klimën e biznesit, duke ulur taksat, duke ulur çmimet e komoditeteve bazë që kanë të bëjnë me koston e prodhimit, siç janë nafta, siç janë energjia, duke investuar taksat tuaja në mënyrë tillë që të ndihmojnë ekonominë, duke ulur kostën e transportit, duke sjellë energjinë më afër jush, duke ndihmuar me vaditjen apo me kullimin, apo kanalizimet e ujrave të zeza në zonat industriale,
apo përmirësimin e infrastrukturës portuale për të shërbyer eksporteve dhe mbi të gjitha duke garantuar konkurrencën e ndershme, trajtimin e barabart para ligjit. Po flasim për grantet që të vinë nga Komiteti Evropian, por aktualisht në gjuhën që termat janë shkruar, ne si industri jemi të përjashtuar nga këto grante. Limiti është diku këtë 2.4 milion euro gjiro vjetore, që nuk është shumë për një biznes në fushën tonë. Pa çka se diku tjetër mund të duken një sasi e lartë vlere. Uroj, kërkoj që kjo të ndryshoj. Të shkoj limiti, si që është edhe për industrinë e qumshtit apo të verës, që është diku 10 milion euro gjiro, pasi ne si industri nuk lëvizim dot pa bërë investimet e reja në përpunim, që në nivel ferme dhe në distilleria apo magazina të pime medicinale. Investimet janë shumë të kushtueshme, pasi jemi të detyruar të marim nga jashtë. Në Shqipëri nuk prodhohen sot për sot të gjëra që implantet e kjo. Implantet çdo lloj makinerie që në traktorët dhe frezat e tokës deri tek implantet e distilimit. Kështu që shpresoj që të ndryshoj. Në marrëveshje me Bashkimin Evropian për përfitimin e këtyre fondeve, një nga negociatat e para që do të jetë për të hequr këtë limit nga i cili ndëshkoheni ju dhe kjo pjesë e industrisë dhe e agropërpunimit dhe bujqësisë. Pra, në fondet i partë do të parashikohet që këto limite për grantet të zhvendosen në ato nivele që janë edhe për aktivitetet e tjera të sektorit rural, të sektorit bujqësisë. Dhe duhet të jenë fare qartë, në çdo sektor ka specifika ku shteti mund t'i vinë në ndihmë me fare pak përpjekje rritjes prodhimit, që do thotë rritjes punësimit, që do thotë rritjes mirëqenies, pra të lekëve në xhepat e njerëzve. Dhe në sektorin tuaj është fare e qartë, më that, që pesha e lehtë e prodhimeve tuaja kondicionon volumet të mëdha, nevojën për të magazinuar në volumet të mëdha. Pa diskutim, këtu qeveria e ardhshme do të jetë syçelët dhe do të jetë e orientuar t'ju a bëjë më të lehtë, jo më të vështirë. Sepse duke ju a bërë më të lehtë ju, ju a ka bërë më të lehtë mira familjeve që varen nga aktiviteti dhe suksesi juaj për t'i magazinuar dhe shitur, dhe ja ka bërë më të lehtë vetes, se në fund fundit është një trekëndësh ku përfitojnë të treja palët. Edhe kultivusi, edhe përpunus eksportusi, edhe arka e shtetit, që në fund fundit është arka qytetarve, dhe që këto para pastaj kthen në rritje pensionesh, në paga më të larta dhe në investime, është një cikël i cili në qofse merë për mbarë, si që do të marë për mbarë me planin tonë, si edhe rritje, si edhe zhvillim dhe përfitim në të treja sferat. Qoftë në atë të prodhimit direkt, qoftë në atë të përpunimit, qoftë në sferën publike, ku interesi ynë është që këto para ti përdorim për të ndihmuar, për të trajnuar fjalëbia specialist, për të rritur subvencionet, për të përmirësuar cilësinë e rrugëve, apo për të përmirësuar aspekte të tjera të aktivitetit tuaj ekonomik. Ne kemi pjesë të planit tonë dhe të marrëveshjes tonë çështjen e taksës magazinimit për bimët medicinale dhe erëzat. Gjitha problematikat e ngritura nga kolegët, fatkesisht ne si biznes përballim çdo ditë, por duhet dalim tek një çështje tjetër jo më pak e rëndësishme, e cila është lidhur drejt për drejt me cilësinë e produkteve, bimën medicinale, por edhe komplet bujqësisë në tërësi, është pikërisht çështja mbi pesticidet. Ne sot përballemi me produkte të cilat kanë në nivele të tyre nivele të larta të pesticideve. Duke qenë se biznesi si kompania Relika i Pro dhe kolegë tjerë funksionojnë në bazë të standardeve ndërkombëtare të certifikimeve, ku kërkesat janë vërtet larta dhe ne duhet plotësojmë kushtet për qenë pjesë e tregut ndërkombëtar, duke qenë se tregu shqiptar tashmë është tengopur nga prania pesticideve të ndryshme që hynë nga jashtë përmjet importeve, fermeri në një farë mënyrë është dhe po përdor së tepërmi pesticide. Ne si biznes jemi të gatshëm të trajnojmë këto fermer, madje jemi shumë afër tyre, por nga ana tjetër kemi edhe nevojë për mbështetje.
dhe konkretisht qeveria Basha pas datës 25 prill uroj dhe dëshiroj që të jetë afër biznesit në mënyrë që ta mbështesë kur ne të krijojmë urat lidhëse, zinxhirin e funksionimit, biznes, fermer dhe tregu jashtëm që janë klientët përfundimtar. Kur ne kemi tregjet e sigurta, por nga ana tjetër edhe fermeri ta ketë produktin e sigurt. Faleminderit. Jeni të sigurt për këtë? Kjo ju e dini, jo vetëm ka munguar, por është holluar prania e agronomëve, e veterinerëve, e zooteknikëve, për shkakun e thjesht se në qofë se fermeri nuk arrin do të paguaj DAP-in, apo pesticidin, apo fidanin, apo farën, imagino, pastaj të paguaj konsulencë, që në fakt është domosdoshme. Ju e dini që konsulenca e agronomit, e specialistit fushës, është domosdoshme. Dhe çfarë kanë bërë, janë kujtuar muajt e fundit për të krijuar drejtori shtetërore, thjesht si fole punësimi para elektorale. Kjo nuk është zgjidhja. Zgjidhja është që ata agronom, ata veterinerë, të zotë që kemi, edhe të brezit ri, i kam takuar në takime me rinin, që janë pa punë, apo bëjmë punë pa kualifikuara, rrinë në derën e i dyqani bosh, për shqitu roba të dorës dytë, ne t'i bëjmë pjesë t'i tregu. Dhe mekanizmi për të bërë këtë mundur, është mekanizmi pikërisht i subvencionimeve, duke subvencionuar edhe shërbimet që ka nevojë fermeri për të konsultuar, për të këshilluar çfarë pesticidi do përdori, dhe instrumenti tjetër që mungon tërësisht, që është instrumenti i kontrollit. Gjëja që dëgjoj më shumë nga fermerët është që shpeshherë produktet janë të skaduara. Më thonë nga njerë, DAP-i është dhe, faktikisht. Dhe pa diskutim, ky është produkt i mos kontrollimit cilësis, që është përgjegjësi shtetërore, dhe i monopolizimit të prodhuesve të pakët dhe kryesisht importuesve të këtyre produkteve, të cilët janë drejt për drejt lidhur me kupolën qeveritare. Kthehemi te problemi i parë, tek shkatrimi i monopoleve, tek hapja tregut, tek kontrolli i cilësis dhe te gujdanca tek trajnimi apo ritrajnimi i fermerëve që të kujdesen që prodhimi i tyre në varësi të variabeleve të ndryshme, që mund të jenë vitet thata apo vitet njoma apo të tjera gjëra që ndryshojnë, se bujësia e kaktet pa parashikueshmën, të kenë gjithmonë pranë specialistët e fushës për t'i trajnuar, për t'i udhëzuar, për të garantuar që prodhimi të jetë sa më cilësor, dhe në këtë mënyrë për të bërë të mundur që grumbullusi dhe eksportuesi të arrijë të sjellë produktin në treg, ta eksportojë me çmimet më të favorshme të mundshme dhe pa diskutim të përcjellë një pjesë të fitimit sipas tregut në mënyrë të arsyeshme tek vetë prodhuesit. Pra këtu ka vend për shtetin, pa trazuar tregun, pa ndërhyrë në tregun e lirë, por duke bërë detyrat tona. Pra dhe tjetë 25 prilli një dit ku do të fitojnë të gjithë kultivusit, përpunusit e bimve medicinale dhe erëzave në Shqipëri, së bashku me gjithë fermerët shqiptarë dhe industrinë e përpunimit dhe të agrobiznesit, me turizmin dhe ekonominë shqiptare. Me 25 prill, kjo është një provë më shumë e seriozitetit programit tonë, da juftoj të bashkojmë gjithë dhe të votoni për ndryshimin që Shqipëria pret dhe meriton. Faleminderit, zoti kryetar. Atëre, faleminderit edhe herë zoti Basha, ashtu siç thatë ju, ne do të bashkohemi shumica dërmuese që me datën 25 prill të kemi një ndryshim, të kemi një besim ku të ndalojmë shpopullimin e këtij vendi me kontributin dhe besoj që kjo marrëveshje sotshme do ndikojë sa do pak që njerëzit të kthehen punës.
prodhimit, pasi vendi jonë është i begat edhe i bukur. Faleminderit, është një ditë historike edhe herë për industrinë e bimëve dhe të erëzave.